Mirë mbrëma, mirë se ardhët në VUP. Me i njohërë se i njohërë, me i famshëm se i famshëm, me VIP se VIP, i ftuar i ynë i parë personte është jo më pak se Adi Krasta. Përshëndetje. Mirë mbrëma, Adi. Ndihemi lumtur, ndihemi që të kam ty këtu sonte dhe të falenderoj që pranove ftesën. Ndërkohë, i ftuar i ynë i dytë, si quhesh? Indrit. Po mbiemi, pa mbiemi? Okej, Indrit Sula. Indrit, nuk e aq i panjohur sa apo aq i njohur sa të thuash vetëm emrin dhe ne të marrim me mend mbi emrin tënd. Nuk mund të mason askush atë këtë. Është vetë ndjerje, nuk ka ndjerje, është vetëm ndjerje e bukur. Do ta shohim këtë gjatë. E shoj. Indrit, sa vjet je? 18. Jeni në ndonjë shkollë, bën studime? A ke filluar të flas vetëm me flas pak? Mos bëj. Jo, ti bëj çfarë duhet. Ti më thua se po. Nuk preferon pyetje? Jo, më thua se po, po bëj. Sa shkolle bën? Fullsi për biznes, Harry Fulls. Po. Bë profili biznes. Sa mendon ti për të ardhmen? Si do ta? Si do ta ndërtosh ti jetën? Ke dy intervistues përballë. Po. Prandaj mendon mirë. Po, si çe kërkon koha? Jo, koha po ti. Po, unë për disa kohë që jam pjesë e kësaj kohe detyrimisht. Si do që ta kërkon koha, koha apo ti, është shumë e qartë që ti kërkon të bëhesh i famshëm. Dhe kjo është shumë e natyrshme, shumë e njerëzishme. Është gjë më së normale. Dhe ti këtë nuk pengohesh ta thuash ta shpallësh këtu. Dgjoj tani. Unë ti ke këtu sonte ke një orë në dispozicion, do të kesh përpara një VIP të vërtetë siç është Adi Krasta, të cilin mund ta eksplorosh si të duash, lidhur me synimin kryesor që ke ti, karrierën tënde, jetën tënde, të ardhmen tënde. Apo jo, ë? Të bëj sa më i famshëm, të bëj sa më efektshëm, të bëj sa më dobishëm për shoqërinë edhe për veten, ë? Ke ndonjë pyetje fillestare për Adi Krastën? Meqense e nisi me famën, një pyetje totalisht subjektive. Po. Dua komplet. Na e lër nëse si natyrën e pyetjes, ti bëj vetëm pyetje. Okej. Ti po dua mënyrën për të. Lëre mëritet në pyetje se të doj. Çfarë është jesh i famshëm? Më thon, për ju ndjesia e famës. Në vetë kënaqësi apo në fakt kjo i bëhet gjithmonë kjo pyetje i bëhet gjithmonë atyre që kanë kohë në vështrimin publik. Edhe fama në vetvete është një lloj pranimi publik, më shumë se sa një lloj shkëlqimi publik. Të paktën sipas konceptit. Është ndjesi e brendshme. Është ndjesi padyshim e brendshme. Dhe kur ti the që Indriti apo brezi i tij apo grupimi i tij apo njerëzit që janë si ai kanë një dëshirë të natyrshme për të qenë të famshëm, unë kam përshtypjen që ke të drejtë. Dhe dëshira për të qenë i famshëm është një shtysë e brendshme shumë e fortë, e cila të bën që të kapërzesh minimalisht grupimin ku ti bën pjesë. Ata 5-6 shokët e tu, të cilët do të jenë shumë të aftë, shumë të mençur, shumë të kulturuar, shumë të suksesshëm, po mund të jenë gjithjetën të panjohshëm. Po. Kurse po, ndodhet kjo bësh atë grup lëvizjen e parë, e fama më kujtohet ai filmi që tha Lule të Shqipëri Hangomerët. Fama në Shqipëri në një vend të vogël ku të gjithë njerëzit janë të njohur me njëri tjetrin, ku të gjithë njerëzit janë micokola, ku të gjithë njerëzit duan të bëhen të famshëm. Apo do të themi ndryshe, a di që në Shqipëri ndihet një prirje e përgjithshme, një rendje e përgjithshme drejt të qenit VIP apo të bërësh VIP. Kjo është e vërtetë, kjo është e vërtetë. Qytetarët duhet të jenë gjithë princa, gjithë mbretër, gjithë VIP. Kështu ka qenë kam përshtypjen gjithmonë. Një periudhë kohe deri në 90-ën, kjo nuk lejohej, nuk ishte pamundur. Ti nuk mbrije dot deri në një studio televizioni, po, se edhe ajo ishte shqetësim. Ai ishte shumë shqetësim. Tani që të gjithë mund vinin në studio televizioni, tash bërt liberalizuar, siç është liberalizuar çdo gjë. Një definicion, një përcaktim skolaresk by the textbook për famën nuk ka. Por fama është të të njohin të tjerët, të të pranojnë të tjerët që ti ekziston. Pastaj nuancat, të duan, të shajnë, të lavdërojnë. Kështu me radhë, janë plotësuese. Ti Indrit, i trëmbesh, si e shikon të ardhmen pasi të bëhesh i famshëm? E shikon të bezdisme apo të këndshme? Po, dhe duhet provuar, me gjitha të shpesher... Bine, si e të shë jetën që nga nesër, se që sot është një hap i parë. Po, okej, po e marim si spunta. Po, shiko, kam përshtypjen se ka shumë raste. Më thënë, njojmë, po të lexosh, po të lumtosh, po të kërkosh, gjen edhe shikon shumë personazhe që po t'ju marrësh anën sociale, është vërtetuar që deri diku ka një lloj
Në momentin që ke arritur atë që quhet famë, pra që e bëri njohur nga publiku, njerëzit njohin e din kush je si imazh etj etj. Ka një lloj problemi, dhe problemi është që ti duhet ta ruash këtë imazh. Me thën, ndoshta je aty lart, je shumë bukur aty ku je dhe pikërisht nga që je aty lart duhet të rush atë imazhin pastaj që je lart. Dhe ky ndoshta mund të jetë një problem, një ngresh që do thotë se jo të gjithë deri diku pastaj janë taf për ta mbajtur, sepse ka persona që e mbajnë dhe sepse ta ruash se sa mbritja lart jeta të ofron pastaj sfida të vazhdueshme për të qëndruar. Domethënë ti gjatë gjithë kohës ke tentativën pa dashur për të rëshqitur. Domethënë ambienti është gjithë lëkura bananesh. Po. Ca janë aty se janë, ca janë aty se ti kanë vënë, ca janë aty se ti e hedh vetes, kështu edhe ato të bien përpara. Kështu është realisht. Po që puna për ta bërë bisedën pak më, le të themi për të marrë një kontrapunkt. Ka një problem sot në Shqipëri me aspirantët për famoz. Janë shumë. Që janë shumë. Një pjesë prej tyre përdorin shumë mirë brylat. Një pjesë prej tyre ndoshta janë një po normale është, po sepse është diversifikuar me zimbrijet është si puna shumë spermatozoid. Adikë shumë interesante. Shumë spermatozoid një vezë. Po. Edhe ka vap këtej. Aspirantët përdorin brylat? Po patjetër. Apo ata që kanë dorë të hapin apo të mbyllin rrugën, të angushtojnë apo të zgjerojnë rrugën. Nuk e di, unë po flas me aspirantit për të bërë famshëm. Unë po flas që jemi në një vrap të madh kush të mbrit diçka. Dhe në këtë mes ka një lloj ke ca njerëz ka një lloj nervozizmi për të mbritur aty, shih për shembull programe reality show që sot përdoren shumë. 10 veta futen në një shtëpi, më thoni ju mua pse? Ekskluzivisht për të bërë të famshëm, dhe çfarë nuk bëjnë aty brenda. Patjetër. Fashe theme, intriga, imagjino në pak ditë. Po në një kohë më të gjatë, atëre... Po ti nga eksperienta jote? Si që është aqe pasur në këto gara e bryla e gjitha. Jo, nuk mund të them që... Mos të tërhiqë, thuaj. Jo, nuk di të them që mua më kanë futur në bryl të madh edhe si më thën kanë dashur të më marrin në një gjë timen që është jashtëzakonisht e veçantë. Jo, po konkurrentët për ata që. Po konkurrentët kanë goditur shpesh herë bukur, domethënë, dhe unë i mbaj mend ca momente të hidhura në jetën time ku për hir të vërtetës jam bërë xheloz. Një nga këto e kam pohuar, ka qenë një program i madh. Do të them një rast ku mund bëhem xheloz. Po patjetër. Ëndra ime për shembull është kur vej kokën jashtë që Shqipëria fiton festivalin evropian. Ai zhvillohet në Tiranë, unë e quaj normale, ta drejtoj unë, nuk e drejtoj. Këtë e drejton një njeri tjetër, i cili me të gjithë të drejtën mendon që është i aft, i talentuar, i kujdesshëm, ka mbështetjen publik, ka njohje me organizatorët, e merr biletë shkëlqen për hir të vërtetës. Kjo nuk më pengon mua të vuaj në mënyrë të hidhur një pasdite, këta nuk e kam harruar, këta nuk më duan fare, këta nuk më respektojnë, këtë gjë pati mina, në 78. Ti i trembi brylave, që përmendi Adi, pra lufta është e vështirë, ka bryla në 18 vjeç? Ka gjithmonë. Ka dhe shqelma, jo ka bryla. Është evolucion, është luftë, çdo gjë është luftë mbi jetës në një farë mënyrë, çdo gjë shkollar. Dhe jo, më kujtohet një shprehje Balzakut te Iluzionet e Umbra, thotë: dy mënyra ka për të qenë suksesshëm. Një është si murtaj, që është pikërisht kam i bryla, në me thënë të futesh njoje, tjere, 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 dhe tjetra që ajo është për njerëzit e radhë dhe ata të privilegjuar dhe fajtë që është si gjyle. Dhe kjo kam bërë dhe zirë, dhe tani, mund të o duhet bësh pjesë e sistemin dhe t'jesh murtaj, ose t'jesh... Bota ka evoluar që nga Balzaku, mund të qëllosh që t'jesh diçka në mes, dhe si gjyle dhe si mortaj. Adi, shiko, me bryla, pa bryla, me rrug të shtruar, apo të ngusht, me kanë drëmë, apo si, rruga se vështirë drejtë të brejtë famshëm, sepse pa tjetër kërkon produkt, apo ja, kërkon produkt për te i brylave dhe këtyre gjereve. Po, kam një pyetje për ty, po, gjatë kësaj rruge, a mos vali, njeriu ti duhet që të leshoj nga, të bëj leshimin ndaj karakterit të ti, ndryshon karakteri, po ta themi. Pyetja është në fakt shumë e drejtë, shumë e saktë. Po. Pyetja është edhe në një kuptim impenjative. Gati kjo pyetje nuk kuptohet sot. Sepse gabimisht Machiavelli e ka deklaruar dhe njerëzit e kanë shumë kollaj në atë furtunën e madhe shkojnë ke porti më i qetë. Kush porti më i qetë? Machiavelli thotë, të respekton ty, respekton një 18 vjeçar ose një njeri tjetër që dëshiron ta marrë patjetër atë gjën që ka qef ai dhe thotë qëllimi justifikon mjetin. Që në këtë sekond ti ke bërë kompromisin të jashtë zakonshme. Fatal u bë. Kështu që ti ndrit, i frikesh kësaj gjëje, pra ti mund bësh djalë i keq për të bërë djalë i famshëm. Pas 10 vitesh për shkak kur ke bësh rrugë drejt suksesit, mund të kthehesh mbrapa të shohësh të kalurën tënde e thosh, "Oh, pas kam ndryshuar."
në kuptimin e keq. Sigurisht. Frikës kësa gjëje? Sigurisht. Edhe, i gati t'investosh për këtë gjë? I gati t'luftosh? Kjo, sepse, jo, ka të bëj me sa qa norma është morali ke vën, dhe sa e madhe pastaj ti me nga së do tjetë. Ti armatosur për këtë gjë? Jam i armatosur dhe rritiku, po së do që tjetë do ketë momente ku në duhet negocio me vetë në ratë parë. A jam unë i gatshëm për të sakrifikuar, se kjo sakrifikim që e te shumë vlera morale që unë i kam gritu të vete ime për të arritur këtë gjën e madhe që do më quhet. Zakonisht. Po që besoj se është pjesë e të qenit të tillë dhe detyrimisht shpeshherë duhet bërë lëshime. Një kundërshtar i ri, zakonisht i bëhet një pyetje direkte nga menaxherët, të cilët bëjnë audicionin. Edhe kur krahasohet padyshim sidomos do luajë në Chicago, Chicago ne ka luajtur gjithë jetën një e ka luajtur Shirley Bassey. Po. Tash i vjen Nicole Nielsen. Dhe Nicole Nielsen nuk pyet fare që Shirley Bassey ja ka bërë për 25 vjet dhe ka bërë shkëlqyer. Ai thotë historia fillon nga unë. Patjetër. Dhe edhe e rrezon atë. Dhe zakonisht këtyre i bëhet pyetje, çfarë do bësh? Çfarë je në gjendje të bësh? Je në gjendje ta vrasësh? Po Indrit, Adi po thotë gjë fantastike. Shiko, sfidat që ka përpara një iri, Adi këtë dëshë thua apo jo, që drejt suksesit janë tepër të mëdha. Ato fillojnë nga zero, ja. Për të sfiduar të gjithë ata që janë marrë përpara me të njëjtën punë, me të njëjtën karrierë. Po Adi, falë se ndërpreva pak. Ju do vallësh kë. Në VUP ka vallë, nuk ka gjë tjetër. Në rregull. Kështu që un kam përshtypjen që Shqipëria ka shumë VUPa. Në raport me, po, natyrisht, dhe më duket fare natyrshme që të ketë më shumë vupa. Po më shumë vupa se vipa, po, pa marrë se të gjithë duan të bëhen vipa. Po, okej, ka që duan të bëhen vupa, ha? Ka vipa që duan të bëhen vupa? Po, për t'i shpëtuar një kapele jetë rënd, që, jo, atërë si kjo kubanezia që ka indriti. Po, që ka vetëm, jo në për filma, se e dimne që në për filma nisen princë, rritë në për filmat e Akira Kurosawës, për shumë, nisen një princ edhe udhëton në përkatunde për të shpar se qatë bëjnë miliona dhe nuk të shkojnë Hollywoodit, mund t'i kështë shkuar dhe Hollywoodit. Po. Por, duhet të shkoj në gjitur me ne. Është një zonë që jeton në Lugano, që sot është në fund të 60-tave të saj, diku afër të 70-tave. Erdhi Trojan Roskovec për shembull? Këtë bëri? Jo. E cila u lodh nga nga trenat që vinë me sekonda, nga kartat me makinat, nga bankat, nga njerëzit, nga u lodh nga menaxherët e saj dhe nga populli i saj. Dhe tha, në 78-ën nuk dua të këndoj më publikisht. Nuk dua të dalë më në televizion, nuk dua të komunikoj më me ju, Mina. Nuk dua më mërzitët. Nuk dua të jem e famshme. Më mërzitët. E mbylla më mërzitët. Edhe që atëre nuk ka dalë më kur. A ka një tendencë, midis tuk-tuk tek ne, me zvipave tanë, që t'jenë mërzitur nga vip lëku. Ka ndonjë shenjë? Po, ka ndonjë. Do më thënë, tash nuk përmend emra, po unë di një kolegun tim, për shembull, që për arsye nga më të ndryshmet është të rrequr, ose e di çfarë, duhet t'jap një emër. Unë di një njeri që nuk e pranon famën. E refuzon? E refuzon famën, dhe është Fatos Baxhaku. Është për të çuditur. Një nga, në mënyrë absolutë, një nga penat më të shkëlqyera të reportazhit gazetares të shtypit shkruar. Një njeri i kulturuar, bonaçon, pozitiv, ke zoti, i cili në mënyrë absolute refuzon pompimin, o autopompimin. Shiko, po, Baxhaku mund të ketë qik me hile këtë, se Baxhaku refuzon, pret lutem, Baxhaku refuzon Sheratonin, Rognerin, sepse shkon në për fshatra dhe në për... Shikon gjëra më të bukura se Sheratonin. Ja dhe ti që ke bërë këto fotografi, ke shkuar dhe ke... Ato janë bukurinë më të mëdha. Po ti nuk e refuzon. Shiko, kujdes nga Baxhaku. Ti nuk e refuzon, thamë. Jo, në refuzon, jo. As e refuzon, nuk e refuzon. Unë e bëjnë dërë ndaj famës. Unë e refuzon në njërë. Ta them, me qënë se nga fjallet, ta them dhe që rast e refuzon, me thë të drejtën. Se me kaj sa jam qfajnë në televizione që shkrej gazete bëj, udhëtoj në për Shqipëri, për të shkruar reportazhe, për gjëra dhe ulem për të pirë një kafe, për të pirë një çaj, për të ngrënë një tavë, ndodhe fasule. Ndodhe gjëja e bukur e kësaj pune, që të thonë një fjalë, të thonë një gjë. Po, ndodhe po, ama kur unë jam i lodhur dhe po ha në paqe, po ha pjatën e fasule, edhe ai vjen e më thotë tani aty, jo po këtë kam pare, sa bukur e the këtë, si kishe shkruar atë, aty me mërzit me thënë drejtën. Dhe kam bërë një statistikë për këtë gjë. Mua, statistika ime apo konkluzioni ime, këtë është 60-70% e rasteve që ma njohin surratin, më bezdisin. 30-20% jo, më knaqin. Po që puna për përqindit, zishtë të them, por
Nuk e di, ndoshta nga që ti je relativisht i vonët në këtë sferë famoze shqiptare. Jam pak. Çfarë mendon ti, Indrit? Botën e vupave, si e shef ti tek ne? Ti këqyrën apo jo në televizion, lexon gazetat, lexon libra apo jo? Sigurisht. Të duket ty se ata ngjajnë me njëri tjetrin? Pra ka një ndërgjegje të përbashkët të tyre, si duket? Po, për sa kohë që jemi gjithë në garën e vipave. Po. Jemi garuar. Ti tani sa je futur? Jo, të pyes për si mendon veten tënde në raport me këtë gjë. Po, andaj nga e shefti, nga këndi që e shikon, nga distanca që e shikon ti vipat shqiptar. A kanë ata po, vipat shqiptar. A kanë ata një ndërgjegje të tyre? Një ndërgjegje në të veçimin aristokratik, po themi, elitar që kanë. Se kanë apo? Po, besoj se po. Ata nuk po janë, ata janë vetëdijshëm që njihen. Janë vetëdijshëm që janë diçka, janë vetëdijshëm që kanë një lloj distance për mirë për hirë të veçantisë tyre apo për hirë të krimit të tyre në lidhje me ti e ke konstatuar këtë gjë. Ajo vjetër gjithmonë. A si detyrimisht ka një fill bashkon? Është e justifikueshme kam përshtytur këtë person që është. Përveç Tot Banxhakut, ai ngeli shkëmbijve, ngeli grykave. Nuk e di, përderisa bile un jam gati që ta destatuoj këtë historinë e VIP-llokut në Shqipëri. Distanca sipas marrëdhënieve publike në fakt të krijon një lloj VIP-llokut supozuar. Fakti që njeriu nuk të takon ty, nuk të sheh. Kurse ne jemi në këmbë, ata shohin krasën në mëngjes dhe pastaj menjëherë shohin konat me qumësht dhe me vezë. Dhe që në këtë moment, një njeri që e ke shumë të prekshëm, ti mbaje vetën sa të duash, e di? Po ti do ka përzesh po të njëtin udhkryq, do futesh kjo balta, oke, uj, dhe ke plerat që ti hedha i njeri u kështu. Dhe më dhe një loj uniformiteti që nuk të lejon a, në qofë se ti je mitoman, po, dhe jo unë ai tjetri. Dhe çdo njeri, jo ti. Po, a ti krasta, domethënë, do të kishte qenë mitoman, atëherë ti ne kemi gjetur VIP-a o auto VIP-a, të cilat mbahen dhe hajt thuaj ti që ti s'ke bërë gjë. Ai e thotë unë jam VIP. Edhe deliri i VIP trajtohet edhe gjehet ti që binde njerëzit që VIP pastaj. Lidhur me këtë kam një ide. VIP-at që mbahen së koti, kështu si thotë në mënyrë artificiale, kanë përshtypje që rrënjët i kanë para 90-s. Mos guxot më kundërshtosh. Po. Kurse VIP-at e kompeticionit vërtet, e garës së vërtet, e garës së fortë. Nuk jam dakord me ty për një motiv. E kemi diskutuar bile përpara disa ditësh me një kolegun tim shumë të dashur, regjisor Pari Kukën, dhe tham që ai është bër ka marr çmimin e Republikës 25 vjeç për filmin me Drek Lucën, me Kalin, Tunç, Birë, që nuk më vjen tani udhën e shkronjave. Dhe, domethënë, ka patur një konkurrencë të fortë në të gjitha Shqipërit. Ka patur konkurrencë të fortë edhe në Shqipërinë e Zogut, bile edhe në Shqipërinë e 800-të skandaloze si që ka qenë me banda e me gjëra. Duhet dhe, konkurenca për të ndarë njërin nga tjetri ka ekzistuar gjithmonë. Nuk është se tashti është bërë, po tashti, tani kam përshtypjen që është lëshuar, paduar, pompadur, do me thënë, oh, edhe, pa, absolutisht, edhe ti. Po t'i ndrisi e shef, pra, një minut, që ta bëjnë qikë më mirë pytjen, që ta, edhe që ta kuptosh më mirë, qëfar po thot edhe Adi. Shiko, botën e VIP-ave shqiptarë, ti, si e shikon? E shikon, do me thënë, si thush, të një trajqme. Jam duke pi dhalën tënde, a të zesh whisky. Pa tjetë, ta pi të bëmë gjak e dhjallë. Edhe ti ndri, pi pak e dhalën, pra, e shikon me një farë uniformiteti të brëndshëm, apo thjesht në konkurrencë me njëri tjetrin VIP-at? Si shef? Shiko, kam përshtypjen se... Si shef, jo si i mendon ti që mund t'jenë ata? Jo, qartë, e vërtet. Si të duke ty ata në këtë distatë të gjithë? Po vartë, sepse dhe VIP-at janë ndryshëm. Ha? Do me thënë, që nga ajo çfarë bëjmë, momentin që ai është rritur në stadën e VIP-it, ka bërë, të gjithë janë diku tjetër dhe kanë një veçori që janë bërë të tillë. Dhe ata mund të jenë uniform në sensin që janë VIP-a, megjithatë ka persona që janë të respektueshëm pikërisht sepse realisht bëjnë diçka, shumë patjetër kanë produkt, shumë origjinale deri diku etj etj. Dhe për hirë të një karakteri që ndoshta mund të jetë justifikuar nga vetë karakteri i tyre i brendshëm, pra jo për show, jo sepse atyre ju a kërkon VIP-llogu. Ata arritin dhe ngrihen një fazë më të lartë dhe megjithmonë marrin atë ofkën e bukur VIP. A do deshe ti Indrit ti shikosh ata, ti shikosh pra njerëzit e shquar të kombit, se ata janë VIP-at apo jo, ti shikosh të grupuar nëpër klube, siç i ka bota, nëpër klube, nëpër sallone. Po pse jo?
Me hyrje me kartë. Po patjetër, edhe me kartë, po patjetër. Ku nuk hyn kushdo, ku nuk komunikon kushdo me ta, sepse ata prandaj janë lart, prandaj veçan. Ata janë një klasë tjetër, detyrimisht dhe është e pranueshme. Jo, pyetja është, a do deshi ti që ti shikosh kështu siç janë në vendet e tjera apo jo? Po, e meritojnë. A di ti si duket? Ti do deshi ti sofesh ashtu? Se ende se starin. Se ti, më duket pak nuk di, ka një pseudo viplok agresiv, të cili më majh gjithë shijen edhe të viplokut vërtet, e di. Po. Kështu që nuk di. Po gjë keq nuk do ishte ti të takoje njërin. Po thënë se rasti konkret më vjen. Po. Mi faleminderit. Po thënë, lagë të fytyn pikërisht. Ja, mirë, vjen momenti që duhet lagur kur fyty pikërisht kur nuk gjenden konceptet, si më thën, kur thahet koncepti. Hadi, ne do bëjmë një pauzë vogël lidhur me diçka, e ndrit ti do na dëgjosh vetëm ne të dyve, se kemi një muhabet kështu për ta gjëra të vjetra. Kam vënë një gjë tek ty që më pëlqen shumë, them drejtën. Mua, unë besoj që shqiptarët mes moshës time dhe moshës tënde, sigurisht aty, sigurisht e duan e pëlqejnë atë këndshmërinë e një diçkaje të ëndën. Ti je i dhënë mbas disa un si ti quajnë ato? Ti tani prodhon televizion, edhe këtë bësh me videon apo jo? Disa video vjetërsira, disa margaritar të pluhurosur, disa perla të baltosura që ti hera herës i merr nga balta dhe i nxjerr. Disa gjëra të vjetra i ndrit që ti nuk e ke arritur. Të një kohë tjetër që tashmë është e kaluar apo jo? Ja? Dhe po ti referon në Shqipëri të një bote vjetër, një bote atë kisha një bote vjetër që bote reflektonte në një Shqipëri të çuditshme. Po patjetër që rezatonte edhe në Shqipëri. Po, është e vërtetë. Po, ishte një kohë kur bëj muzikë, për shembull, ë? Më pëlqen. Bëj atëherë edhe nuk vdis edhe pra bëheshin atëherë gjëra që nuk do vdesin kurrë. Ndërkohë që ne sot shohim që bëhen gjëra që vdesin aty aty, apo jo? Është e vërtetë. Jo vetëm që rezistojnë, jetojnë. Ka lidhje edhe me njeriu, ka lidhje edhe me nostalgji ndoshta. Ti po t'ia thuash këtë i dritit dhe brezit ti. E kanë vështirë ta besojnë. Kam përshtypjen që e kanë vështirë vërtet ta besojnë. E kanë vështirë ta besojnë. Sot është kultura e gjës që do të duhet të ballafaqohet me kohën e të ardhmen. Nuk mund ta kërkosh sot për shembull që të jetë fort që lirë një kështu. Po ama un tek lëviza ndaj këtej, se dëgjoj ca vende ku këndohet ajo muzikë. Apo ai ritëm, këta të rinjtë sot i hedhin hapat, i hidhen me ritme të atërshme. Dhe unë e lusë regjizorin tonë aq të mirë, Land Plakun, që të na japë një nga këto vjetërsira, një nga këto perla. Jam i apasionuar. Pa tjetër. A girl went back to Napoli because she the native dances and the charming songs. But wait a minute, something's wrong. Dhe të mendosh mambo italiano, sot e dëgjojmë edhe nëpër diskotekat, e ke vënë? Po, kjo është vërtet, janë bërë këto këngëra version remix po, për shkak. Po, pikërisht mambo italiano, etj. Po, filmi në të kaluarën nuk është Edison nuk është vetëm kënaqësi, është didaktik.
Po, pa tjetër, shkollë. Kjo është një shkollë e madhe, që ndonjëherë njerëzit që bëjnë radio televizion, e transmetojnë, une do ta dish një gjë, une jap me kokfortësi. Nuk më intereson fare që njerëzit kanë një pjesë, jo domosdoshmërisht vetëm të rinjt. Ka 10 vjetër. Që thotë që tani na mërzitet me këto, dhe dëgjojmë tani Minën ose nuk e di Ella Fitzgeraldin tash, ne koha ka avancuar shumë dhe në vetvete është një dëshirë e brendshme për të mos pyetur reaksion. A di të lutem, ti që kërkon ta bësh shkollë të kalurën, që edhe unë ndaj me ty këtë gjë, a nuk u thua atyre njerëzve që të cilët ti duhet i përballosh që ta fusësh të do ta sjellësh këtë shkollë, a nuk e bën këtë pyetje të lutem, tu thuash, kjo që bëhet sot, ky art që bëhet sot, kjo muzikë që bëhet sot, a do jetë ndonjëherë shkollë për të ardhmen? Do jetë pyetje e vështirë për ta apo jo? Është e vështirë, dhe po ta shohësh Rosemary Clooney që ne e shohim këtu, me gjithë teknologjinë e atëhershme, e cila padyshim nuk krahasohet me teknologjitë e sotme, po ata kanë qenë VIP-a. Sepse atmosfera ishte e pangarkuar me tangërlikun, më pëlqen shumë t'i referohem Kadares, aq mirë që e njeh mentalitetin e këtij populli, domethënë me këtë vetëmburrjen fshatareske, e këtë përplasjen midis një VIP dhe një pseudo VIP, shpesh fiton pseudo VIP. Po, mediokri. Mediokri është jo, por ai shpesh fiton edhe ti bën një gest gati kështu figurativ të shkuarjes për momentin me pishin dhe shalë për thënë që I'll be back, unë do këthejem, qem. Fali Indrit, pa futur të lufta e VIP-ave me etjerë. Këtu, qërë përshtypje të bënd ty, si e përjeton të ja një muzikë si kjo për shumë? Apo në përgjithsi, qëfar është bërë në të kaluarën? Është kurioze ta dimë ne. Unë personalisht, jam tip që i lumtoj shumë këto. I qëmton këto, bravo. Po Indriti në kohë ka një kapele shumë të vjetër, stilistike. Që të çon ke revolucioni, kështu që po përveç kësaj, domethënë respektoj shumë si kohë. Dhe po ta shikosh aty ishte një thjeshtësi domethënë totale. Po, bravo. Ishte pa ngjyra dhe ajo që realisht e bën magjishme dhe bën shumë bukur dhe shumë e vlerë është vetëm talenti. Po, po. Dhe aftësia dhe mrekullia që shfaq personazhi, ndërsa sot ke mira efekte, ke shumë teknologji etj. Që detyrimisht i lehtësojnë punën shumë. A mund ta themi? Atë spikaste. A mund të themi që ti jo se admiron, thjesht e admiron nga larg atë, sepse ajo të afashinon, si thuaç, të sugjestionon me zotësinë të tij. Ëh, po ti e konsideron të një produkt të qëndrueshëm, një produkt artistik të qëndrueshëm. Absolutisht, absolutisht. Që shpeshherë shumë më efektshëm apo detyrimisht, jo detyrimisht, po që unë ndjej personalisht shumë kënaqësi kur shkoj në kaluar. Si vodka ose si gin ose si whisky për shkakun që kur jemi 17-18 vjeçar, jo domosdoshmërisht e vëm atë pipsin dhe ja japim dungë. Domethënë fillim fare shtërmbrojmë suratin e kështu me radhë. Ne do të duhet të mësojmë edhe nga gjërat e vjetra, sikurse padyshim kemi filluar të adoptohemi. Unë e kam tmerrsisht të vështirë për shembull, ka koleg të mit në radion e televizionin ku punoj që pastrojnë vetullën ose që nuk e di bëjnë këto modelet klasike ose gjëra që janë të kohës sotme, me cilat një pjesë nga ne nuk mësohen dhe nuk do mësohen asnjëherë. Po ama do të duhet t'i respektojmë këto flokët kaçurela, të cilat duket sikur janë sigurisht bito ka punuar një zonjush shumë simpatike, ta supozojmë. Unë marr atë zonjushën dhe e keq trajtoj nëse ajo do kishte përpjekur të bënte në një kështu modern stil. Janë vetë. Janë vetë. Por ama kjo është një gjendje e përgjithshme ku do të duhet realisht mësohemi Edison me rendje shumë të personalizuara drejt të ardhmes. Se ne kemi të gjithë një traguar, një limit. Tash ne të dy do mbrim, e di? Ai do mbrisi më i ri se unë, ne do unë do të mbrisi më i vjetër se ti. Adi, po edhe Indriti shumë vup interesant për Zotin, sepse unë gati po kam një tentativë për ta quajtur VIP. Jo, shumë interesant se si ky mendimin që në momentin e parë ai nuk u ul si VIP, ai u ul si VIP, domethënë që kur se ndërkohë që ky mendimin edhe tër veten e vetë ka të prirur, të projektuar ka e ardhmja, shiko mban kapelet e vjetër, pëlqen muzika e vjetra. Por lufta nuk bëhet midis le të themi VIP-it dhe aspirantit për VIP. Po.
më beso për këtë. Kam përshtypjen që ndodh gjithandej. Dhe këtë e kam dëgjuar edhe në vende natyrisht me marketing shumë të zhvilluar. Unë kam përshtypjen që sot lufta në fakt zhvillohet midis atij që nuk e ka asaj, që nuk e ka brumin dhe nuk përdor dorashkën në një duel për suksesin dhe famën, por që rritinz diku në një cep dhe ku njeh drejtorin, ku bën ndonjë gjysmë prove dhe ku ta merr atë gjën pa dhën atë që do duhet jepte, dhe njërit që pret në radhë ti, edhe pret sepse mendon që do t'i vi, do fitohet festivali evropian, do kur vi në Shqipëri. Dhe një sugjerim. Jo. Edhe unë, edhe Adi, por me siguri edhe mira dhe mira njerëz që na ndjekin, shqiptarët që na ndjekin në këtë moment, janë kurioz patjetër të dinë nga ty, i dashur Indrit, të dinë diçka që do ta them tani. Kështu si je ti? Kështu. Jo, prit. Kështu si vetja? Okej. Ti njeh të tjerë të moshës tënde? Apo jo, jemi duhet ta dimë ne këtë. Patyshim. M'fal, mund ta bëj një ndryshim patjetër të VÇK-s? Nuk kam përshtypjen që të nesme në një programit kësaj natyre, ku me ingenjozitetin tënd dhe me atë dëshirën që ke për të gjetur këto këndvështrime të ndryshme, midis përplasjes midis një VIP-i supozuar dhe një VUP-i supozuar, shqiptarët zakonisht të nesër me thonë, pse nuk i përballe ata të dy? Ti kisha thënë ca gjëra ti e këti, me qëllim që të ndiheshin keq? Po. Sepse kështu është. Kështu është menduar edhe përplasja Big Bang-u i madh që ndodh. Po. Pra, ka moshatar të tu që janë të ngjashëm të racës tënde. Njëhti? Po. Çka ka ndodhur? Qëse të flas për veten time, unë ndihem shumë mirë në këtë gjë që ka. Në këtë lëkurë, në këtë veshje, në këtë outfit, në mënyrën se si shpreh me të tjerë. Domethënë, unë jam unë edhe me atë që vesh, sepse mendoj se ka lidhje deri diku. Dhe kam qenë që në fillimet e mia, kur kam qenë i vogël, kam qenë në këtë mënyrë që bëja ca gjëra të mia për të ndjerë sa do pak origjinal, sa do pak kurioz të veten tatë. Sido që tjetë këto kohët e fundit, o vitet e fundit, është bërë shumë, ka filluar pak shumë shpia fëmijës në çdo vend, në sensin që përgjithsohen gjërat, përgjithsohen, ka shumë që vishen kështu, ka shumë me... Dhe kjo të brengos? Më brengos, sepse ka shumë njerëz që e veshin sepse e veshin ata. Me thënë ajo ndjesia konformiste e të bërit gjërave. Unë bedhe deri diku, ata që e bëjnë sepse me gjithmonë ndjenë dhe ju pëlqen e tjerë. Ata janë dhe tilë, për ata jo të gjithë aspirojnë të bëjnë jetë të larta? Apo jo, si do që tjetë prapë, si do të fitesh në dynë në lëkur me, vetëm sepse këshu dori si trend i momentit. Pasaj një vit më vonë i shikon ndryshe, i vit më vonë i shikon ndryshe. Dhe kjo është, jo, për mendimin tim nuk është... Kjo është ashpa raport me turmën. Pa tjetër, po turmën. Diko, Adi, përbën në udha drejt famës, ka rezikje, me kuptimin e përgjithshme të fjalës, është rezikshme? Rreziku më i madh është, kam përshtypjen, që të gjithë e përballojnë, është zhgënjimi i atyre që të kanë parë me një sy pozitiv. Që ti nuk e bën me dashje, por që të ndodh ta bësh. Ose transformimi i vetes, për shembull, në emër të, sipas kur të bëhet qëllim në vetvete për të bërë ndodhin në rrugë sipër, rruga është e gjatë, me thënë drejtën. Ajo që nuk kuptohet përgjithsisht është që rruga është e gjatë. Duket shumë e shkurtër, duken gjërat shumë të lehta, por në fakt do të duhet ta përshkosh. Edhe ajo që më trëmb edison sot nuk është ajo që ka ndodhur ose që ndodh. Por kam përshtypjen që më trëmb që tani ajo që do të mund të ndodh në momentet e fundit të karrierës, kur dashur pa dashur, mbasi je vetë shtrydhur si limoni, nuk të takon gjë tjetër veç se të vetë hidhesh për ta mbyllur ciklin. Shumë interesante kjo. Do më dhe lumë ata që e kuptojnë këtë gjë. Kemi pasur një drejtor në BBC që quaj Chris Pseniski, hebre polak, i cili mori vesh që do ta hiqnin. Atere me shqiptarët e kishte shumë mirë, erdi në zyrë e tha Albanians, dhe gjithë këthujen kokën nga kompjuterat për ta parë. Dhe i tha, I'm jumping before they throw me out. Je pra dhalë dhe nësë. Se me thënë, unë po hidhe për para se të më hedhin. Jo, qëfar ndodhë me qenë se u futek e këto? Qëfar ndodhë me një VIP
për çaste, vetëm për këtë rast që të mos e zgjasim bisedën në këtë drejtim. Me një vit perëndimor në botën anglosaksone ku ti ke jetuar, kur aty ndërpritet fama. Pse ndodh kjo së pari? Pse ndodh? Po gjithçka është shumë e lidhur në fakt me shtetin e energjisë, apo çfarë ndodh? Jo, apo të refuzon publiku. Përpara pak kohësh është diskutuar shumë rënja o le të themi shkëlqimi kishte pas qen në një program të BBC-së e drejtonte një prezantator të njohur, i cili tashmë është 70 ca vjeç. Rënja e këtij njeriu, pra shkëlqimi dhe rënja, është dramatike. Domethënë rënja është ajo dalja pensione detyruar kur ty tres menaxherit e thotë zotëri emisioni yt nuk funksionon më dhe duhet mbyllur tani dhe ti vuan aty ka një vuajtje edhe atyre militantëve besnik shikues që ti ke patur e ke tërhequr me vete gjithë jetën. Por ka gjithmonë hile në raport me këtë gjëra. Hilen më të madhe e bëri David Frost. I cili kishte një program Mëngjes me Frostin. Mjafton të them që Frosti është një figurë kaq e madhe britanike, ka është i vetmi që ka intervistuar Nixonin në momentin e skandalit Watergate-it. Asnjëri s'e kishte intervistuar, dhe rënë, domethënë mirë, gazetar i madh. Në studion e tij të mëngjes shkonin gjithë personalitetet më të njohura, gjithë VIP-ët. Anglisë, erdhi momenti i thanë do dalësh në pension, sepse në fakt ishte bërë 70 ca vjeç. Dhe çfarë ndodhi? Të gjithë këta që BBC-a ose stacionet të tjera i nxorën në pension, sepse orientuar drejt të rinjve, sepse marketingu ndryshon e tjera tjera, i mori Al Jazeera London. I mori, i pagoi jashtëzakonisht shumë dhe i dha të njëjtat fashë orare, të njëjtat programe. Pra lodhja në program kur nuk shkon dëm, apo mund ta themi këtë. Jo vetëm kaq, por në shumë profesione. Pa kesh parasysh të Indrit. Lodhja, puna gjithmonë ndon tjetër diku. Sigurisht. Patjetër. Indrit, konkluzionet e vetë. Nga jeta vet. Ti çka the se fundi Adi? Se fole për VIP-at meshkuj, kurse bota e VIP-ave femra ka karakteristikat ndryshe. Mund të ka karakteristikat e veta të jashtëzakonshme. Edhe më delikate. Shumë më delikate. Po na thonë diçka. Po nuk e di. Po se është një botë e tërë. Nuk e di pse do të un kam përshtypjen që përveç Minës, Minën na e the. Jo, Minën nuk e them më. Po dua të them këtë që dua të them çmendurinë e Judy Garland për shembull kur kuptoi që nuk mund të aktronte më. Që u bë një grifshe pa parë, që zije për gjallë, që zije grindej në për ambiente publike. Ose tërheqja vetvrasja e Maria Callasit. Po. E zërim ka pësor ndryshime, po nuk do jem Latina, po. Bye bye. Hajde iga. Kështu që ndodhte. Si e shefti që si e shefti botën e VIP-ave të artit? Nuk ta fol pak për këtë. Janë ashtu poshtë saç sa duken. Blitë të mendohet. VIP-at e artit. Tani, artit. Po të kisha qenë në vendin tënd, do kisha thënë po. Të shout, të muzikës, të artit, të letërsisë pse jo? Besoj se po. Jan pjesë e engranazhit. Detyrimisht kam bërë pakte për të qenë pjesë e tillë, detyrimisht ke gjëra jo shumë të hishme aty brenda. Është një shprehje Oscar Wilde, shumë e bukur, sinqerisht që thotë arti në klapa i gjithë arti është i panevojshëm. Në sensin që për ekzistencializm, për ekzistencën time si qenie njerëzore nuk është nevojshëm, nuk është nevojë etike. Nuk është domosdoshëm. Nuk është domosdoshëm që unë të jetoj, ama përveç kësaj më jep kënaqësi shpirtërore të tjera të tjera. Dhe duke pasur që nuk kemi ngritur në këtë moment që ne pranojmë që është luks arti deri diku, është një gjë e bukur shpirtërore, kënaqësi shpirtërore kryesisht. Ka pastaj këto qirat për të qenë brenda. Dhe shpeshherë nuk del gjithmonë ai që është më i talentuar lart. Në art. Shpeshherë mos them shumë se kos. I talentuari mbetet i pafamshëm. Duhet të ketë një person që të zbulojë dhe ta pranojë. Qahet gjithë jetën. Jo, jo gjithmonë, po ka. Jo domosdoshmëri. Do të kishte qenë pastaj dramatike që do të kishte ndodhur kjo. Un kam përshtypjen që janë momente të fragmentarizuara kur fiton një njeri relativisht i paaft ose relativisht i patalentuar, por që ka disa karakteristika të tjera. Kur thua ti? Kush metri që kur thua ti? Ne nuk po na masin audiencën e programeve, jo masin nivelin e standardin e talentit, i cili është subjektiv, nëse do të kishim thënë që në momentin e parë, por jam dakord me atë që kjo nuk do të thotë që ata që e ndjejnë veten të talentuar, të motivuar, të pasionuar nuk duhet të luftojnë, se vend për vakum nuk ka. O luftoj unë, o lufton ti. Dhe është një vend që duhet marr. Kështu që e luftojmë të gjithë, atë. Po specifikisht për botën e të famshmëve të artit që po flasim atë. Si është këtu gjëne? Si zjen ajo? Si lëviz? Po unë kam ka përshypjen që nuk zjen ndryshe nga të famshmit e mjekësisë për shembull, që janë jo, jemi këta të artit. Okej. Ose të famshmit e profesioneve të tjera. Ne kemi të famshmit e politikës që po i fusin njëri tjetrit gishtat në sy.
Që kjo është luksoze se kur të plasin atentatet Allah Kennedy të çohet si çfarë. Por shumë mirë bërë që thekte. Jo, nuk ka lidhje me atë. Nuk ndodh në gjë e madhe. Vetëm se duke qenë në ekran dhe në faqet e një pjesë për atyre gazetave vërtet do të duhet ishin mbyllur, sepse janë çapaçuleske të lëndojnë gazetat. Po ti drejtohemi Indritit njëherë. Indrit, a të duket ty se VIP-at e Ardhit e meritojnë gjithatë famë? Gjithatë famë edhe madje edhe në jo vetëm famë, apo jo, edhe të mira materiale. E meritojnë ata ta mbushin aty mendjen tjetra? Të mbushin aty mendjen? Vëmendjen që ne i kushtojmë. Po, gjithatë vëmendjen që kushtohet atyre. Nga mjesi në mjes. Vëmendje gjitha i impenjim, gjitha ajo para e harxhuar. Kjo industri. Si pjesë vëmendjes që punon gjatë atë titull, gjatë fotografi, që do të pandal. E meritojnë ata, shiçi pas metrit tat. Nuk mund të themi meritojnë apo jo. Mund të them këtë gjë që duhet. Jo, po unë këtë për këtë po të pyes, ai meriton apo jo sipas teje? Si e shef? Duhet të bëjë po jo. Jo, unë duhet të futem pak subjektiv në këtë moment. Ka artist apo shkrimtar apo piktor që unë respektoj shumë dhe mendoj se duhet dhe akoma më shumë se sa që kanë. Nëse unë përgjithsoj, atëherë del që po, ata e meritojnë gjë. Pastaj ka momente që po ka njerëz në Shqipëri që janë të njohur këtu, por nuk janë të njohur në botë për shkakun. Ne kemi marketingu shumë që janë të njohur në botë, bile kanë ata që janë të njohur vetëm në botë për fat të keq. E që nuk janë të njohur në vendin e tyre të vogël. Si zgjidhet kjo? Gjysmë cinik dhe problematik. Nuk jemi këtu për të zgjidhur gjërat. Po si zgjidhet kjo? Po pse edhe mua ky çeku i libër, kjo zbalanc. Zbalancim ka që më. Po kujtohet një herë. Ne kemi shumë famshëm botë. Disa kohësh bëra një intervistë në radio televizion, në gjithë në radio, me një djalosh balerin i cili ishte solist i parë i teatrit të Bavierës, Bavarisë. Dhe një koleg menaxher tha i ke morë me radhë, tha këto balerinët që kërcejnë majtas djathas, qa vlere kanë dhe pse duhet kemi ne interes për ta. Kështu që do të duhet të gjeja në fakt dhe të gjejmë një justifikim. Pse i marim në atë? Po ne i marim ata se ata janë të artë mëre, ata janë të super talentuar, ata janë solistë në për teatrot më dha që nuk fut dot njeri u këmbën ke dera, ke porta e jashme, jo më të kërcesh solistë në skenë të madhë, kërcesh një pjesë të shkëlqyera. Si mos t'i marim ne shqiptarët e vegjël që qëndrojmë në Shqipëri, mos t'i themi atyre faleminderit për atë gjë të madhe që po i bën këtij vendi. Pra në kuptim, nuk e di, ka një ambient, një atmosferë, kështu që ti bën shumë mirë që një VIP të supozuar i vë në këtë program përballë një VUP dëshirmaf për ta përballuar. Po, si ndryshe. E bën këtë dhe shumë mirë që e bën, bile më fort duhet bër. Për minimalisht për të bërë gjithë pyetjen për atë që duam të mbrim që është pse dhe si. Sepse shpesh e harrojmë këtë edhe. Konturoje një ide. Si mund të jetë? Unë për ditë jap përgjigjen time. Përgjigjen. Është çeku i librit të prim monstruoz ky. Unë nuk dua të bëj një punë tjetër. Kjo është puna që unë dua të bëj. Kjo sjell përpasoj që ti je i njohur publik, mua kjo nuk më intereson fare. Këtë punë e dashuroj, me këtë punë mbaj fëmijët. Ditën që do bindem që kjo punë nuk po pëlqen, krijon tension, krijon shqetësim, bram, do ta lëm. Nuk mendon se do kesh atë mungesën e opinionit që ke pas gjithmonë, atë mungesën e dashamirësisë që utërohet, që ishte shumë mirë po utërohet. Kjo është vetë shumë saktë dhe bë, madje. Ne mendoj se kjo është një fund shumë i krizës për këtë që ekziston sot. Ty ka shumë të pëlqejnë ato autografet që tek fundit janë edhe një kuptim okay, marrdhënie shumë e mirë miqësore, unë nuk jam si ty, unë nuk jam se 70%. Unë jam kur vim domethën vjen ti apo puthesh nga një çik dorë se e kupton. Mirë, faleminderit. Bile neve na ka thënë kështu që ndërkohë që ecën ti i fejuar me të dashur që do bëhet e fejuar edhe sapo e ke njohur, ai tjetri ka bëj dorë do të hapi një kafe. Edhe ti shkon domethën zbalancim tipik çfarë burri je ti domethën, mirë, ai ka nga dashuria. Dhe është një çik i fortë, është një çik blonjat për shembull edhe ti. O t'ia falësh këtë. Por ky kështu është e gjitha, është pak e rrëmujshme, relativisht e pa konturuar. Por kështu ndodh. Ti e zileps tenton, e pëlqen këtë fjala e zileps është shumë artistike. Pyetja precize do të bëhet, çfarë në gjendje të bësh për të ardhur këtë njeriu? Ai e gati që përveç mundimeve të rrugës së purgatorit të bërit VIP të vuash edhe këto që thotë Dadi se nuk janë gjëra thjeshta. Deri diku e quaj kështu problemin. Në çfarë është problemi? Në momentin që unë punoj, më thonë drejt. Punoj për këtë ekuacion e madh, barazimi fundit kjo është. Për sa më vlerësojnë mua ata? Në një që unë do kem njerëz, me thënë që do më preferojnë atyre tjera i quet një loj vlerësimi për mua, pranimi për mua. Adi,
Ne nuk mundemi, çojë pini dalli lutem, pini. Mund të ta pimë eks në fund. Malë unë ti mua atë si gjë. Na vazhdojmë si tani, po patjetër do të dalloj. Ja, po tash për shkakun, por do të bëj ani krata dall. Tek vubi. Unë dallën e pi vazhdimisht. Po pasule, hadi hadi, meqense ra fjalë. Mirë në javë i dashur. Bravo. Kokërmëdhaja e kokërmesme. Të bëra me sot për fare, të zbutet një cipa celulozës. Unë nuk të lë të dalësh prej këtu, të largohesh prej këtu. Pa. Pa folur edhe njëri edhe tjetri për vipat e politikës. Indriti i parë. Këtu e prisha përfundimisht. Jo, patjetër. Deri këtu ishte okay, programi ishte shumë mirë, unë të komplimentoj me gjithë zemrën. Jo, do të flasim zbalancon. Jo, do flasim edhe prandaj patjetër. Janë shumë të rëndësishëm në jetën tonë. E, po mirë. Unë si quaj vipën atë pak. Nuk i quaj vipa. Ai quaj vip. Qendrimi është aty aty. Jo, ai ka përgjigje. Jo, unë nuk i quaj vipa. Sepse ata janë disa persona që janë votuar nga ne. Supozohet zgjidhin problemet tona. Edhe nga ty janë votuar. Jo, unë s'kam akoma. Këtë herë do filloj të votoj për. Fryrit moshës. Po jo, tani që do votosh do ti kuptosh që janë VIP vërtet. Kur voton e kupton që ata bëhen VIP. Nuk e ngri dot kaq lart, jo. Nuk e ngri dot. Ata janë të punësuarit tan. Po megjithatë ata janë të famshëm. Ata janë shumë famshëm. Janë të njohur, po fama do të thënë. Po e njohin atë që bën diçka. Nuk mendoj se janë. Kjo mos pëlqimi tjetër gjë, kurse fama tjetër gjë. Ti mund të mos i pëlqesh sa duash, por ai është VIP. Po që është i parë, nuk do me thënë që është i famshëm, detyrimisht. A është një imazh i parë? I famshëm është aji. Indrit, aji i famshëm është. Unë i parë është, i njohur është, i njohur është. Ti nga Kastundi, ku ka marrë votat, edhe deri në gjithë botën, aji është i famshëm. Prif, që në famshëm? Ma dje, unë kam përshtypjen që një lloj vendosja, disiplinimi i kësaj marrëdhënie, midis kontingjentit të VIP-ave, pseudo-VIP-ave, pak VIP-ave, VIP-ave si përfaqësorë të kalimtarëve politikës, lutem. Është në një kuptim, disiplinimi është pranimi edhe kuptimi. O mirë kuptimi midis këtyre mini kontingjenteve. Për sa i përket VIP-ave të politikës, një pjesë e madhe për tyre realisht VIP-a. Jo aq që janë të vetë atribuar, po e di se shpuna, në qofë sa ta nuk do të ishin VIP-a, ne nuk do t'i ftonim në për programe. Dhe më beso, në shpesh i lutemi që ata të vinë. Dhe nuk është ky problemi, po VIP të fjala është ne nuk kemi mësuar akoma me këtë fjalë një herë. Unë kam përshtypjen që jemi akoma herët për ta very important person. Njëri shumë i rëndësishëm. Pas nuk kemi fjalë tjetër. Njerëz të rëndësishëm, ky vend ka patur ka në mënyrë absolute do të ketë. Unë e konsideroj do ta konsideroja në jetën time një krajsi shumë të madhe që ti bëja një intervistë integrale. Ismail Kadares për mua është një VIP i vërtet i këtij vendi. Do të thënë, ah, është një VIP multidimensional edhe i botëror, planetar. I përjetshëm. Do të thënë, mund të mos ja japim atij këtij zotërie të drejtën që ne të gjithë ta quajmë VIP. Ka një marrëveshje të përgjithshme që njerëzit do të quajnë VIP. Sa zbreti pak më poshtë për shkakun të fillojnë dyshimet. Shikoj VIP po sikur ta supozojmë atë shohim më njëherë, se mos i gjejmë në rreshtje në këtë VIP lok. Ati, VIP-at e vërtet shqiptar, sipas teje gjithmonë, po të pyes ty, janë të gjallë apo të vdekur? Po padyshim një pjesë e madhe e tyre janë të vdekur. Zoti e di nëse i respektojmë apo jo aq sa duhet. Ka dhe të gjallë. Ka dhe të gjallë, ka edhe nuk mund të them në moshën e Indritit, po ka dhe të rinj fare që janë që ka dhe të rinj që janë. Ti mendon ndonjëherë për njerëzit të shquar të së shkuar ose që pritet mos i themi VIP-a se ende s'përdor ajo fjalë as në blogos. Për njerëzit të shquar të Shqipërisë, shqiptarisë, po themi. Mendon ndonjëherë për ata ti? Për Fanolin. Po, kam bërë historinë tonë. Po. Për Lazgushin etj. Pak që kanë sjell diçka e zakonisht madhe. Po. Mesa sot kemi shumë që po jemi shumë interesant. Përpiqem. Edhe produktin e kishin të madh, ëh? Absolutisht. Kurse sot janë shumë edhe produktet e kanë minimal. Sot kemi shumë pseudo VIP-a që ne atë të VIP-ave, për çështje marketingu etj. Po atëherë jam disa. Churchilli me këtë punën e pak shumës, se ishin pak pilot britanik, të cilët në luftën e madhe që u zhvilluan ajër me pushtimin e që mund të ndodhte me Luftwaffen, kur mbaroi lufta, Churchilli tha atë frazën e famshme: asnjëherë më parë shumë nuk i kanë patur këtë borxh të madh pakve. Dhe në Shqipëri nuk kanë qenë të shumtë, e para sepse ne si popull nuk prodhojmë dot shumë. Se jemi 3 milion, 2 milion, 1 milion e gjysmë kemi qenë në përkohë të luftave kështu. Por un kam përshtypjen që elementin e shquarjes për fat të keq krijon në Shqipëri do të duhet
të krijoj për fat të keq një amalgam me vdekjen. Nuk e ka krijuar akoma me jetën. Marrëdhënie. Domethënë shquarja, të qenit i shquar. Gjithmonë ka bërë kompromisin me vdekjen, nuk e ka bërë me jetën. Do të duhet ta bënte me jetën. Do të duhet ne si shqiptar t'i ulim armët e psikologjisë edhe ta pranojmë një njeriu tjetër dhe këtu rendis televizionin të fundit fare. Realisht të fundit fare, po. Ama të letërsisë, të politikës, një pjesë për e tyre janë vërtet që kanë dhënë shumë dhe këtu do të duhet që ne t'ja u pranojmë VIP-llëkun. Me një lloj bujari dhe me një lloj sugari. Edhe këndon një pyetje të fundit se po i vim po mbaron. Bile kënë në rast të tilla thuhet që nesër mos e thon njerëzit se nuk i bëri pyetje të fortë. Si pra një pyetje. Si morën ditë ja nuk i bëre kështu. Lasë pyetje të fortë. Ti ja përveshje. Se do të thonë nisë tu pastaj edhe një keshat e tua nëpër kafene. Ke gjithmonë ndoshta mund të jetë pjesë e bisedës, që mua më intrigon pak ajo për çm pjesë e këtij sistemit të rritjes së madhe që të çojmë në fund VIP. Ka nevojë për një tutor, më thënë, ka nevojë për dikë që të kapi pak sa për dorë. Një mentor. Për një mentor, për të udhëhequr. Ka, ka nevojë për të them se po. Do të them bashkëveprimin që kemi atë është me letrat e hapura, kuptimin që bëjmë të kundërmisë se unë do marr këtë nga ty, ti do marrësh këtë nga mua, më thënë, është deri diku çështje biznesi në kuptimin e përgjithshëm apo është ndoshta e bukur, siç supozohet. Po ta zgjerojmë pyetjen për shembull. Është çështje fati? Është edhe çështje. Është çështje fati. A di është? Është çështje fati pa diskutim. Karriera është edhe çështje fati. Pa diskutim, është çështje fati. A di? Është çështje fati, është çështje të kapësh trenin e fundit në momentin e dur, të dish të kërkosh atë që prioritetin më të madh jetës tënde, domethënë po padyshim që është çështje fati. Po. A di, a mund të themi këtë edhe ta mbyllim këtu? Që nuk është e rëndësishme se gjatë rrugës vëzohesh, e rëndësishme është që të dish të ngrihesh. Unë ju falenderoj të dyve për ftesën që planuat, për bisedën që bëm. Do kemi dorë një. Edhe jam dorë. Po ti do të shëndesh gjithë, ishte krejtësi e madhe. Bile ne jam dorë edhe ty, domethënë. Po ti do të shëndesh gjithë. Kim dawn. Po ti do të shëndesh.